informacione të përplëtshme, argumente as pak, informacione juridike shumë pak. Ne ta kemi kryetarin e komunës, është i gatshëm për me bo një gjithë të tilë. Ne ta kemi ministrin e shëndetësisë, e ka marrë prioritet në realizimin e këti objekti, finalizimin e ti. Po shpresojmë që për një muaj duhet të fillojmë punimet në ndërtimin e saj, duke shtuar këtu që ministri vetëm kishte takim me bifurkacionin, kompaninë e ujit në Ferizaj, që duhet të largohet një sasi e madhe ujit me pompa për shkak të grumbullimit atje në pjesën e poshtme, që të përgatitën terenit që sa më parë fillohet me ndërtimin e këtij spitali shumë të nevojshëm. Është spital regional dhe regioni Ferizaj përfshin rreth 300.000 banorë që kërkojnë trajtim atje. Një objekt i tillë, i cili një herë i destinuar për emergjencë, më pastaj për persona të Covidit, enigmatike, nuk kam ndonjë informacion se çfarë është bërë. Duhet të ndrohet destinacioni, tani më bordi i ri ka punë që të merret me atë objekt shumë më shumë.